Këtyre qendarëse, jo, unë nuk kam qenë mbrojtës, unë kam qenë mbrojtës me argument, por nuk kam qenë mbrojtës i po themi, bërë skala apo kështjellë të selis, kam qenë denoncusja se gjëje, që atë ditë, pa diskutim që unë kam bërë të gjithë përpjeket dhe kam thënë, si që mendoj edhe sot, që edhe agresioni nuk duhet ndodhte, por ky ka qenë qëndrimi im. Nga ana tjetër, në lidhje me atë që thoni për mandatet, a keni qenë apo jo të manipuluar, edhe kjo, se ju më keni mua në studio dhe unë do përgjigjem për vete, për te kolegëve tjerë. Unë kam qenë ndër të paktët që në mbledhje kam bajtë qëndrim që mandatet nuk duhet të digjen, nuk duhet të dërzohen, se lënia mandatet do na çojë në lënien e bashkive, si shdovi, sepse vullneti partit politike funksionojnë mbi një parim. Pavarësisht mendimit që shprehen në institucionet partiake, si që ndodhë në çdo institucion, mendoj unë, kur ka një vendimare të shumicës, si do të ndjekë një vendimare, por jo, duhet ju rikthejnë aktualitetin atë që është, socialiani, atë që është në ngërçi më i madh i momentit dhe një prej kërkesave kontest që i ka quar opozita në bojkot dhe protest, që është Komisioni i Reformës Zgjedhore. Në kushtet që sot zotja Libeja kishte një kundërpërgjigje shumë të shpejt dhe një reagim për propozimin tuaj që thotë se nuk ka asnjë shans për negocim dhe as të rreshje, as për lëshim karrige. Si zgjidhet ngërçi Komisioni i Reformës Zgjedhore? Propozim ne për zotin Libej. Ne kemi një... thënë që emri Zotë Bylgëbashi është i panegocueshëm sipas drejtues dhe keni një karrige për i përkatësuar zotin Bylgëbashi. Ne kemi bërë një kërkesë me të gjitha argumentat kushtetues ligjor, por edhe me legitimitetin që t'jep të qenit shumic e një grupi deputetësh, 47 mos gaboj, 47 deputet të opozitës, të cilët kanë propozuar për bërjen e komisionit të reformës zgjedhore. Por derisa është një komision që duhet të jetë gjithë përfshirës dhe ka gjithë palët politike, përfshirë dhe zotin Duka, zotin Mediu, zotin Idrizi, si mos ketë grupi parlamentar, se po e quaj kështu, nuk po e quaj parti, se në mos shkojmë tek logika kush është partia dhe kush nuk është, mos ketë përfaqësimin më të madh grupi më i madh i opozitës. Apo ja, a duhet ta ketë? Kontenti është ajo mbi cilën grita pyetje nuk dhe gjithë sësi dhe zotin e liberi, a ju thotë se keni përfaqësues të komision. Ne kemi i dërguar, po s'ka pra ku cilët deputet kemi katër. Ki e... Kush? Është zoti... Po jë pas jam, nuk jam pra, është me propozim tjetër, pra komisioni është me propozim i ri. Zoti Sule do tjetë? A, si e të propozimi i ri, po, të aji Alibea i Damian, Alibea i Shkënuri, unë jam të propozimi i ri, nuk jam të i vjetre. Kështu që në këtë sens, unë po them, për nuk është qështje kjo se kush është si emër mësë. Jo, me që mund dhe një tjetër, logika është këtu. Me që nëse propozimi i mojë është që bashkë drejtimi nuk e negocioni, dhe lini një karike për një përfesu dhe të bashkë. Nuk është e negocioni ma po jone. Grupi parlamentari Partisë Demokratike ka propozuar grupi parlamentari o partia. Ka propozuar, për jepë tjo seroj, tjo seroj. Grupi parlamentari Partisë Demokratike në të kaluarën ka propozuar zotin Alibej. Po grupi parlamentar, pra njëti institucion, grupi parlamentar i Partisë Demokratike, po propozon sot që bashkë drejtues tjetë zoti Bylgëbashi. Ka një realitet që është i dukshëm, deputetët nuk është se fshien. 27 janë këte, 7 janë këtu. Për logikë, opozitën, po pra nuk kam qenë, se zvëndësus nuk shkohet. Se ma hoqe prapë logikën. A ka sens që 27 deputet të kenë përfaqësimin me një deputet, dhe ndërkohë 7 deputet të kenë përfaqësimin me 4 deputet? Ka sens bashkë me bashkëkryetarin? Nuk ka sens.